Është bashkuar në studio Artan Hoxha, gazetari i njohur që ndjek në çdo moment aktualitetin për një bisedë për të parë se çfarë ka ndodhur përgjatë javës që kemi lënë pas me situatën e aktualitetit në vendin tonë. Përshëndetje Hoxha. Po, përshëndetje. Mirë se erdhe. Në fakt në situatën e javës që kemi lënë pas, mpleksen edhe ose është vazhda e shumë historive që kanë qenë rreth 2 javë apo 3 javë më parë. Në rast se do të mund të bënim një renditje sipas rëndësisë, si do mi listoja? Pavarësisht që kanë zhvilluar, kanë vazhduar një si themun, një vazhdim i disa ngjarjeve që kanë nisur që nga janari, kanë vazhduar gjithkohës pandemisë, do të thonë ndaluan sa më pandemia patëm një shpërthim dhe sigurisht java ishte pjesë, do të thonë e këtyre zhvillimeve. Gjë që dëshmon që atë që po e themi vazhdimisht, problemi vërtet në këtë vend nuk është më krimi ordiner apo krimi rrugës, problemi vërtet është krimi organizuar dhe përballje me krimin organizuar nuk finalizohet as me një tek operacion, as me veprime apo plane masash ditore, por duhet një strategji e tërë, duhet një bashkëpunim i tërë i shumë strukturave të zbatimit ligjit për të bërë të mundur paraprakisht, pra për të minimizuar aktivitetin e krimit të organizuar dhe pastaj më vonë për ta goditur atë. Që të thotë vullnet mbi të gjitha. Sigurisht, janë shumë komponente bashkë, pra është një gjë që nuk zgjidhet më siç ndodh tek ne rëndom, që kur janë opozit akuzon me atë që është pushtet për lidhje me krimin organizuar, pastaj kur ndrohesh ti vjen qeveri dhe thoj krimin e kemi bërë zap, ai që ka qenë pushtet ka dalë në opozit dhe ta akuzon ai pastaj për lidhjet që kemi krimin organizuar. Kjo nuk është zgjidhje dhe në fakt kjo nuk ka zgjidhur asgjë deri tani. Megjithatë të kthem edhe një herë te pyetja jote, cilat ishin ngjarjet e javës. Patyshim dhe ne nuk e shmangim dot, domethënë ka një hierarki ngjarje që ka ndodhur gjatë javës që po mbyllet. Dhe sigurisht çështja ndaj ish-ministrit Brendshëm Tahiri dhe ish-drejtorit të policisë së qarkut të Vlorës, Jael Çela, një oficer i njohur i policisë, nuk mund të anashkalohet. Për më tepër, verdikti që dha gjykata apelit e bën çështjen të pa anashkalueshme. Pra nuk mund të anashkalosh një ngjarje të tillë. Pse? Sepse është një çështje që ka nisur prej paktën prej 17 nëntorit, mos gaboj, të 2017-s, jemi në 2020-ën, është një çështje që është në vëmendjen e të gjithëve, e medias, e strukturave të drejtësisë, e politikës shqiptare, e opozitës e qeverisë bashkë, dhe për më tepër është në vëmendjen e partnerëve tanë strategjik, siç janë Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Pra, është një proces ku gjatë zhvillimit të seancës në sallë, si rallë raste të mëparshme, kemi përfaqësues të ambasadës amerikane apo të vendeve tjera të BE-s, ata domethënë edhe kombinohen çik me njëri tjetrin, kanë një lloj grafiku që e monitorojnë të proces me detaje. Dhe në fakt deri tani kemi një si them, një verdikt që nuk është verdikt. Vendimi i dieshëm nuk qartësoi asgjë. E bëri më mjegull se ç'ishte. Ç'ishte një vendim realisht. Të gjithë historinë. Dhe që t'i kthehemi, dhe besoj që kjo është e vlefshme edhe për publikun, se kjo është gjëja që nuk po kupton dhe opinioni publik. Pra dëgjuan dje ish-ministrin Tahiri, sigurisht ai doli nga seanca me një ngarkesë psikologjike që ka është normal. Një pritshmëri kishte ai, duke patur parasysh faktin që ka 3 vjet që bën një betejë përveç se në sallën e gjyqit, ai ka një betejë dhe publike dhe politike. Sepse në fund fundit Sajmir Tahiri nuk akuzohet thjesht si shtetas si Sajmir Tahiri. Po të ishte shtetas si thjesht Sajmir Tahiri, kjo ishte teori do ishte mbyllur shumë shpejt. Por Sajmir Tahiri akuzohet si ish ministri i Brendshëm më i gjatë i këtyre 30 viteve dhe pikërisht për këtë gjë ai është vënë në si them në epiqendër të sulmit dhe prandaj kjo çështje ka marrë të rëndësi që ka. Hoxha, një gjë nëse mund të më sqarosh. Duke patur parasysh dhe çfarë u tha dhe çfarë u deklarua, dhe çfarë është deklaruar më herët, mund të besojmë se ky rikthim i ditës së djeshme ka një arsye ekstra, pra jashtë asaj që ne konsiderojmë procedurat e sistemit drejtësisë e institucioneve drejtësisë e tjera të tjera. Atëherë që ta bëj dhe i herë të qartë. Po ta them me delikatesë, po ti e kupton ku e kam. Ta bëj të qartë më tepër për opinionin publik. Do të përfshi këtu edhe qëndrimin që ka mbajtur vetë në lidhje me këtë histori.
duke patur parasysh që sa jemi lodhur për të denoncuar në 2013-ën, 2014-ën, 2015-ën, 2016-ën, çfarë po ndodhte me kanabizimin e vendit. Pra, unë nuk kam nevojë të referohem statistikave zyrtare, sepse kam bërë vetë atë punë dhe kam qenë vetë në terren dhe kam e di fare mirë se çka ka ndodhur gjatë këtyre viteve. Suksesi i madh në 2014-ën, jemi në muajin qershor, në qershor të para 6 viteve u bën një operacion i jashtëzakonshëm që mori vëmendjen e gjithë botës dhe u përshëndet nga shumë vende të Bashkimit Evropian dhe të Bashkuara të Amerikës, qeveria shqiptare që goditi Lazaratin, operacioni qershorin Lazarat, 5 ditë luftë pa ndërprerje atje. Dhe u godit baza kryesore në atë kohë, ose vendi licencuar nga shteti shqiptar për të bërë trafik narkotikësh, ishte Lazarati. Pra, Lazarati në koncept, pra, trafiku nuk e bënte fshati tek. Fshati ishte thjesht territori. Dhe prandaj nuk ndodhi mbrapa ajo që pritej. Kur u godit Lazarati, u shkatruan me 10 tonë kanabis atje, u shkatruan me 250 hektarë kanabis i mbjell, përveç atij që ishte paketuar. U gjetë armatimi rënë gati për një ushtri atje, brenda. Çfarë, kush ishte problemi? Aty ne pam për masat e vërteta se çfarë bën krimi organizuar kur ti jeldet lirë dhe kur ai bashkëpunon me politikën dhe me shtetin. Dhe tjetra pam që operacioni goditi territorin, terrenin, por nuk goditi bosët dhe paratë e Lazaratit. Gjë e cila bëri që 2 vite më mbrapa të ndodhte ajo që ndodhi në Shqipëri. Pra ne shkuam të shkatrojmë Lazaratin dhe lazaratizuam Shqipërinë. Kjo mosgoditja e bozëve, se duhet ndalemi për pak këtu, sepse gjithmonë flasim edhe kur ka atentate të forta, shpeshherë e pson dikush që nuk është bosi ose që nuk është shënjestra e vërtetë e atentatit. E mora për shembull, po nuk ka lidhje me këtë rast. Kjo mosgoditja e bozëve nga ana e policisë së shtetit është paftësi, është mungesë dëshire, është çfarë është? Çfarë është në gjykimin tënd? Shiko, aty nuk godet. I ka policia e shtetit kapacitetet, aftësinë për shkuar tek peshku i madh, më thonjza? Duhet kemi një gjë parasysh. Lufta kundër krimit të organizuar nuk është detyrë vetëm e policisë së shtetit. Policia e shtetit është një nga hallkat dhe për qytetarin është hallka më e dukshme. Po pra, është drejtë për drejtë. Por nuk është hallka kryesore, sepse në Lazarat u arrestuan 120 veta. Pa i kini, a i ka ndjekur një mbrapa, që ndodhi me proceset gjyqësore në Lazarat, me hetimet e prokuroris, që ndodhi, digji njëri që ka ndodhi mbrapa. Jo, kujtoj ca dënime për Alikot, po pra, që sa po thash është që aty u morën me Lazaratin, me fshatin, nuk ishte problem fshati, fshati ishte e thjesht një territor, mund ishte dhe i fshat tjetër, po për shumë arsye ishte zgjedhë Lazaratin. Mund ishte i fshat tjetër më në veri të Shqipërisë, po ishte zgjedhë Lazaratin. Dhe aty në fakt, agjensitë e zbatimit të ligjit u morën me fshatin, me të rinjtë e fshatit, me banorët e fshatit, me kultivuesin, sigurisht edhe ata kishin ngarkesën e tyre. Por Lazaratin nuk e komandonin Lazaratasit. Lazaratasit ishin thjesht punëtorë aty në atë histori, nuk ishin ata truri, mendja që fshihej mbas gjithë asaj industrie, se ishte industrie. Nuk e bënin ata tregti në fund ndryshe. Çfarë them, nuk u goditën bosët. Do të keni parasysh që në Lazarat ishte licenca për kultivuar lirisht kanabis dhe për trafikuar ose magazinuar dhe droga të tjera. Për të qëndruar persona që ishin kërkim në gjithë territorin dhe rrinin atje. Kur godit Lazarati, u gjetën 3 laboratorë për punimin e vajit dhe të çokoladës kanabis. Pra aty ishte, thashë, ishte këtu një industri. Po në Lazarat ishin paratë e Tiranasve, Fjeragëve, Shkodranëve, Durrësakëve, Lonjatëve, Tepelenasve. Pra, dhe më fal, gjithë këta janë bashk apo secili kishte hesabin e vet? Secili grup herë në kooperim me njëri tjetrin, por sidomos vazhdimisht në kooperim me policinë, se aty nuk punohet dot i paguar taks policisë. Harrohe, nuk dilte dot nga rkesa nga Lazarati. Kushtote vetëm të nxjerrë nga Lazarati deri në Greshicë ishte 50 euro për kilogram. Do t'ja pagoje policisë lokale. 50 euro për kilogram. Qofse duhet të çojë pikë kalimi kufitar, pra në drejtim Kakavisa, Sopikut, qofse në drejtim portit Vlorës ose të një pikë tjetër kalimi kufitar, shkonte deri në 80 euro. Kilogrami që do t'i lije aty, pa bërë fare, pa... Pra, aty është një, si them, një makineri e tërë, e sofistikuar që ishte vënë në levizje për të trafik, sepse ishte trafik ndërkombëtar, i narkotikve. Problemi i vërtet i Lazaratit është që ata që kishin parat, që kishin investuar në Lazarat, që kishin përfituar nga Lazarati, politikisht dhe ekonomikisht, ata nuk u goditën kurrë.
Dhe për shkak të luftë betejës që pati, gjatë, sepse unë nuk u menduam fillim që do kishte ai shumë rezistencë, ata kanë do në shtetin shqiptar ati ka çuar gjithë burimet e veta që kishte në dispozicion për të bërë luftë. Pa, kujtaj, dhe nuk po hynte dot, dhe rizikonte të kishte viktima të pafajshëm, sepse banorët e fshatit po përdoreshin si pengje nga grupet kriminale që kishin ushtarët e tyre brenda në rrethim. Dhe grupet kriminale u kapën nga fil fillimisht sepse brenda kishin përveç sasive të mëdha të mbjella, kishin sasi shumë të mëdha të makazinuara për t'i tregtuar, dhe ndërkohë kishin para, mbanën sa para u gjetën kesh aty herë të fshehura, herë mbi tokë, herë në tokë. Pra, armatim pafund, mitraloz kundër ajror, armë kundër tanke, mina, Kalashnikov, snajper, aty ka qenë një, domethënë, një luftë e vërtetë që bëi në monitorimin e mediave shqiptare dhe të huaja. Dhe e gjithë kjo që ndodhi në Lëzërat, pati një tolerancë në fund. Pse? Sepse duke vazhduar pafundësisht, nuk fitoi gjë. Rrezikoheshin jetë të pafajshme dhe për të mos rrezikuar jetë të pafajshme u vendos të lidhë një shteg hapur, që të dilni persona më problematik. Në mënyrë që të fitojë territori, që gjithashtu ishin fitore madhe, por shmangëshin viktimat e njerës. Dhe policia herë të tjera që hyrë në Lëzërat, kishte patur viktima. Herë ishte goditur policia, kujtojnë 98-ën që dolën 8 pjestarë të Reneas të plagosur që andej, pasaj kujtojnë dërhyrjen e 2004-ës, kërkojnë dërhyrjen e 2007-ës, kur u ekzekutua Sabri Shurdi në operacion e Sipër dhe pastaj u doqë policie Gjirokastës, mjetet atje, u morë peng policie Gjirokastës, 2007-ën, dhe këte ja morën Sali Berishës. Në regu, dhe që të rrite të kafshon të gjuhën a i kërëministrë, nuk ishte kolaj. Edhe goditën pasi kishë bërë zapë në 2005-ën, në 2006-ën, disa banda shumë të rëndësishme në vëndë. U godit në Lëzërat, i morën drejtorinë e policisë, vetëm pas dite ka zbrit Renea me helikopter, me litar në taracat e palateve dhe pastaj ka filluar që të marri drejtorinë e policisë. Pse? Sepse gjatë operacionit në fshat u vra Sabri Shurdi, u njitë u ngrit fshati gjithë dhe sëmboj drejtorinë, dhe drejtorinë e policisë të ngritë në duar larë. Pra, po që edhe këtë herë patëm viktima razë e policisë. To për shkak të zhvillimeve të mbrapme, ne i harrojmë, po kjo është e vërtetë. Dhe që të vinte ka jo operacioni qeshorit që shuhet. Pra, nuk u godit truri, organizatorët e Lëzëratit dhe financusit. Ata u lanë të lirë. Qëfar prodhoi kjo më pas? Dhe ata qëfar bën, pikërisht, ata qëfar bën, mbasi u largua nga Lëzërati, bën logarinë e dëmit që pësuan në Lëzërat, panë zhvillimet në tregun ndërkombëtar, morën masat me ndryshimin që kishte ndodhur në vend. Pra, kishte ardhur një qeveri tjetër, kishin ardhur sa drejtues të tjerë të policisë, që nuk i njihnim marrëdhëniet e mbarshme që kishte ti, që kishte paguar ta kishin ardhur të rinj. Pra, çfarë ndodhi? Në pamjet e parë, me një sy të thjesht, del që u ndryshua kontrolli mbi territorin. Kanabisin, nëse deri në atë kohë kishte një rapal, tani ka ardhur një pal tjetër, duheshin marrëdhënie të reja, duheshin marrëveshje të reja, duheshin gjetur mënyra të reja komunikimi mes krimit dhe autoriteteve. Dhe ndodhi 2016. Ndodhi kanabizimi i Shqipërisë. Dhe nga i proces, ne kemi procesin e famshëm Tahiri, që në fillim organizoi këtë proces, që në tetor, që ditën e parë, që në nëntor të 2017-s, kam ngulur se kjo është mënyra më e keqe për të hetuar atë që ka ndodhur në Shqipërinë në 2016. Ajo mënyrë se si prokuroria e krimit të rënda nisi hetimet, ishte mënyra më e keqe për të hetuar atë çështje dhe për të nxjerrë vërtetën. Madje kam thënë që kjo mënyrë, më t'i kthejmë arkivës dhe t'i gjeni, se si po nis kjo histori, jemi qartazi para një dështimi, po i heq mundësinë Shqipërisë për një hetim të drejtë dhe të nxjerrë çfarë ndodhi në 2016. Po që në fakt nuk ka një proces të mirëfillt për kanabizimin e vendit në 2016. Dhe kush ishin përgjegjës? Pjesa e Tahirit është një detaj, por nuk është drejt me këtë. Një proces i cili do provonte çfarë ndodhi dhe kush ishin përgjegjësit për atë që ndodhi në 2016, kemi ende edhe sot në vrasje dhe atentate që ndodhin prej pazaret të paqaruara të 2016. Në rregull? Pra, po pse çfarë ndodhi? Sepse prokuroria e krimit të rënda nisi një hetim mbi disa faksimile që kishin dalë nga dosja e prokurorit Katanias në Sicili. Ndërkohë prokurori Katanias kishte hetuar 4 vjet. Kishte kapur të paktën 6 ngarkesa me kanabis. E kishte lënë grupin Habilaj të punonte lirisht. Herë kishte kapur, herë kishte lënë, po e kishte dokumentuar të gjithën. Dhe kur i goditi, e kishte dokumentuar. Ndërkohë prokuroria shqiptare, kputi ja 4 fletë që i duheshin atje, dëgjoi interesat politike të momentit në Shqipëri, u ndihmua sidomos nga shërbimi informativ në atë kohë, i cili në atë kohë bashkëpunonte me
vazhdonte të bashkëpunojë me opozitën, shefi i shërbimit informativ të asaj kohe, kur ndryshoi historia, kur e çua në ambasador. Dhe unë mbyllë, nuk e sulmonte më njëri Visho Ajazin, por deri në atë kohë thoshin që ta e bën Visho. Kush ja çon informacionet opozitës e qytetarit digital, ja çon Visho. Pra, çfarë ndodhi? Ndodhi kjo histori. Dhe prokuroria e nisi hetimin, thash, pa një punë të mirëfillt hetuese. E nisi politikisht. Dhe sulmoi ish-ministrin e brendshëm, kërkoi direkt arrestimin e tij, nuk e mori dot, madje edhe opozita u kap gafilna, edhe më fal, edhe majoranca u kap gafilna atë histori. Dhe çfarë bëri kjo? Pra, kjo lloj ky hetim i nisur në këtë formë nuk të garanton sukses. Unë do doja që të zbardhe e vërteta, thash ne e dim, fakti pa më hushëm sot është në 2016, kanabisi ishte ku të doje ti. Pra, ishte lirisht, çmimi shkoi si domatja. Kush do të duhet ta nisë një jetim të mirë fillë për këtë? Pra që të kishte një padit të mirë fillë për kanabizimin e vëndit, pa unë dalu në këto pjesën fragmentare. Kam frikë se në 2000, pra duhet të zhvendosim 2017, institucionet në atë kohë ishin të parcelizuar akoma. Ishin të, si them, të pozicionora politikisht. Janë kjo dosi, prandaj është bërë çarçaf, sepse nisi politikisht, nisi për drejtësa politike, jo për të dhënë drejtësi. Prandaj u ka thënë kokoshi një fel. Në Shqipëri në atë kohë ishin të paktën 8 qarqe që kishin kultivim kanabis. Një drejtor kemi në akuzë, po 7 tjerët ku janë? Ku janë ata? Po çdo drejtor ka 4 shefa komisariati, se ka 4 komisariate në varësi. Po çdo shef komisariati ka shefin e krimit, shefin e rendit. Po sa inspektor janë poshtë, sepse ishte atë vit, ndodhi një, si them, një sistem, organizim piramidali i të gjithë narkokulturës në Shqipëri, se për qojë narkokulturë, se u përhap haptazi, që kryoj këtë situatë, dhe nuk mund të mbyllë i gjithë kjo histori me një qështë që njësi politikisht. Dhe fundi që ta mbyllim, sepse thash kjo histori e me Tahirin për shkak edhe të vendimit djeshëm ka për të vazhduar gjatë, është një qështë e njësur keq, kryoj një problem shumë të madhë më rrata. Që po vazhdon keq? Cili ishte problemi? Gjykata e shkallës parë, në pa mundësi për të dhënë një vendim të drejtë, sepse dosja ishte shumë e dobët. Provat e prokurorëve janë të dobëta. Është një dosje e qepur keq, është qepur me petë bardhë mbi copë të zezë. Dhe gjykata nuk kishte çfarë bënte e shkallës parë. Të jepte pafajësi, do t'i sulej opinioni publik, opozita dhe ambasada e Shtetit Bashkuar që monitoronte procesin. Atëherë gjeti një rrugë të ndërmjetëve. Çfarë bëri? Nëse Tahiri dhe ish drejtori i policisë si Alçela akuzoheshin për trafik ndërkombëtar, pjesëmarrje në organizatë kriminale, favorizim të veprimeve në kuadër të organizatës kriminale, i rrëzoi të gjitha akuza. Okej, po akuzat në vetvete ishin të martuara keq? Prit. Pra nga këto akuza maksimale, që janë akuza më të rënda që ka kodi penal, aq më tepër që ishin bënë me zyrtar dhe aq më tepër me ministrin e brendshëm, çështja kokoshi ka ta ndisë një thel. Atëre gjykata shkallës së parë çfarë bëri? Nga këto akuzat e mëdha të rënda bombastike, që ne kishim parë në ekran gjithë ato kohë, dha një vendim për shpërdorim detyre. Prokurori nuk ishte kërkuar shpërdorim detyre. Dhe kur prokurori në akuzën e vet nuk kërkon një vepër tjetër penale, gjykata nuk mund të japë një vepër tjetër. Gjykata mund të shprehet mbi këtë akuzë që ka për prokurori, në fajsi ose pa fajsi. Gjykata e shkallës parë çfarë bëri? Për të shpërtuar depresionit, për të gjetur një vendim balancus, e mbani mend ai vendimi që nuk mbaronte pafund, e shtyje, 11 natës doli vendimi. Çfarë bëri? Dha një vendim me kusht për ish-ministrin Tahiri, 3 vite e 6 muaj, një vendim pa kusht, pra me 3 vite e 6 muaj burg për ish-drejtorin e policisë, Jael Çela, por rrëzoi të gjitha akuzat për trafik, për krim të organizuar. Pra, këta po akuzoheshin për shpërdorim detyre dhe me elementët pse në Shqipëri është lejuar kanabizimi i vendit, po pa u shtjelluar, pa u provuar kjo gjë. Pra, dashur pa dashur, hetimin e keq të prokurorit, gjykata me një vendim nën presion politik e devijoi çështjen akoma dhe më keq. Dhe ku përfunduam? Përfunduam te gjykata e apelit. Gjykata speciale e apelit, e cila kishte 3 gjyqtarë të vetuar tashmë. Të vetuar. Këta janë e ardhme, këta këtu i kemi sytë ne, këtu është shpresa. Drejtësia e re. 3 gjyqtarë të vetuar dhe 2 prokurorë të vetuar. Të 2 prokurorët e kanë kaluar vetingun dhe janë pjesë e spakut sot. U ndodh para një situate tjetër. Çfarë bëri? Që të shpëtonte presionit madh, njëra palë priste pafajsi, Tahiri dhe ish drejtori që u dorëzua vetëm pak javë para se të jepej vendimi, prishte pafajsi. Nga krau tjetër,
pjesa tjetër interesuar opinionin publik priste fajsi, gjykata apelit gjen një zgjidhje, tamam një nga ato me një zgjidhje me kleçk, nuk merret me gjykimin në themel fare, nuk e hap fare çështën në themel, por merret vetëm me procedurën dhe thot, gjykata e shkallës parë thot ka bërë gabim. Nuk duhet të ndryshonte kualifikimin e veprës penale. Duhet të ishte shprehur për akuzat e prokurorit në fajsi ose pa fajsi, pra për trafik droge, për krim të organizuar, por jo për shpërdorim detyre. Në këto kushte thotë, gjykata e shkallës parë ka devijuar nga objektivi që i parashikon ligji dhe ka dhënë një vendim i cili thotë është në shkelje të ligjit. Në këto kushte thotë gjykata e apelit, çështja do të rikthehet nga e para për gjykim, pra nuk thotë as që janë të fajshëm as janë të pafajshëm, çështja thotë rikthehet edhe një herë nga e para në gjykim, por do ta gjykojë një trup tjetër gjykuese. Pra do të kemi një proces tjetër nga e para. Atëherë, në këto ky është vendimi më i keq i mundshëm për çështjen. Për të pandehurit dhe për çështjen. Për shembull, për mua nëse Tahiri ose Çela do të ishin dënuar, do të ishte më mirë për ta sepse do i drejtoheshin gjykatës së lartë, edhe pse ajo s'është formuar akoma, por do t'i drejtoheshin gjykatës së lartë dhe do merrë gjykatë e lartë. Në këto kushte nuk kanë për çfarë t'i drejtohen gjykatës së lartë, sepse gjykata e lartë nuk mundet të gjykojë një vendim i cili nuk është gjykuar në themel, por është gjykuar vetëm në procedurë. Gjykata e lartë, por të vërtetë çështja, sot edhe sikur të ishte në detyrë, do t'a merrte prapë atë çështje, do t'ia sjellë apelit. Apeli do ta marrë prapë dhe do të çojë shkallës parë. Pra, jemi në një qerthull aty, një zhurmë pafund, kemi njerëz sot të pafajshëm por të akuzuar. Kemi një njeri i cili nuk u dorëzua për 3 vjet, siç është Jael Çela, sepse pikërisht këtu dyshonte Jael Çela, që ky është një proces politik i cili do zvarritet. 3 vjet ai nuk u dorëzua dhe po gjithë ajo zhurmë pse dorëzohet. U dorëzua tani Jael, po ngeli në burg derisa të gjykohet, se liroi njëri ditë. Ai ishte me arrest në burg tani. E kuptoj. Pra, po të kishte qenë që fillimi Jael sot do të ishte 3 vjet në burg. Tani ai do ngelet të pjesën tjetër. Në fund mënyrë do të ishte mbaruar. Dhe sot ne jemi në pikën që çështja duhet shkojë. Dhe e parë dhe duhet filloj nga e para dhe nuk kemi sqaruar asgjë, as për Tahirin, as për Çelën, as për akuzat e opozitës dhe mazhurancës, pa le pastaj për çfarë ndodhi në Shqipëri në 2016. Dhe ky është një katraur, domethënë një, po them, vendimi më i keq i mundshëm që mund të jepi. Dhe e fundi që do të shtojë në gjithë historinë e kësaj, se më të vërtetëm është i ka ulur përçmëritë e opinionit publik tek institucionet e reja, thashë ishte një trup gjykues i vetuar dhe një vendimi mund të jetë i drejtë tyre, se thash gabimin e ka bërë shkalla e parë. Shkalla e parë në presion. Po për çu do të thotë edhe disa vite të tjera priti. Por apeli ka gjetur atë shkeljen, është në rregull për vetë, ka thonë se gjykoi çështën themel sepse këta kanë bërë këtë shkelje të ligjit dhe ja u ktheu prapë për gjykim. Kthimi prapë për një çështje kaq sensitive, opinioni publik nuk mund të presi pafund për një çështje kaq sensitive. Aq më tepër që kemi të bëjmë tash me një ish ministër të brendshëm dhe në fund kthehemi tek ato që tha zoti Tahiri kur doli tek dera, që këtë radhë unë nuk do të pranoj një proces, një gjykim të shkurtuar. Gjykimi i shkurtuar do thotë pranohet dosja që ka prokurori, i çohet gjykatës dhe mbi në bazë atyre provave bëhen për shkurtuar procesin dhe ti përfiton 1/3 e dënimit. Ndërkohë Tahiri dje tha që kërkoi një gjykim të plot. Të plot. Një gjykim i plot do thotë çdo njeri që është kërkuar në atë dosje për të dëshmuar do vi para gjyqit. Nuk e di. Të shohim se çfarë, por me ato që tha Tahiri dje, duhet të vijë se ai tha do sjell gjithë vlerësimet. Vlerësimet e Tahirit i ka bërë kryeministri, do të vijë ai. Ka qenë kryeminist në 2016. Ai që është dhe sot. E ka patur kampionin, ky ishte ministri kampion, duhet vijë atje. Duhet vijë të dëshmojë atë që ka për dëshmuar, siç kanë ardhur mbaj mend kryeministrat e mbarshëm Fatosnano e tjerë që kanë ardhur në gjyq për çështën e 14 shtatorit në 98. Kjo është një histori e tillë dhe bllokimi i kësaj çështje në këto kleçkat ligjore të gjykatës së pari krijon një problematik të madhe sepse humb besimin në opinionin publik te institucionet e reja të drejtësisë. Është qartë. Mirë, dua të ndalemi në një tjetër ngjarje për të mos kaluar tek këto të voglat, mbetemi edhe pak tek këto të mëdhat. Akoma nuk ka zbardhje të plotë atentatin ndaj prokurorit të Durrësit. Kemi parë një deputet nga opozita e re në parlament, që në fakt më bëri shumë përshtypje, se një personazh thonë se i panjohur deri pak më parë, që tunte një video. Çfarë po ndodh me hetimet për atentatin ndaj Arjan Dojt? Dhe pse u hesht? U bëj lloj heshtje për muaj të tërë pas kësaj. Një atentat që ndërkohë që u konsiderua krim shtetëror në momentin e parë apo jo? Jo, në momentin e parë pati një zhurmë shumë të madhe sepse prokurori ishte vënë nën akuzat nga qeveria. Për
bashkëpunim me grupet mafioze. Po prandaj pra u quajt krim shtetëror. Përveç pozicionit si prokuror. Dhe në atë kohë tha që bashkë me makinën ku lëviste prokurori dhe i person me precedent penal, Landi Morremi apo Rumi i famshëm, lëvisin dhe materiale të cilat dyshoshin që ishin pjesë e fashikujve të grabitur në prokurorinë e Durrësit. Pra, me të vërtetë çështja u bë shumë e madhe dhe rrezikoi të hapte një histori shumë, një plagë shumë të madhe që ka Shqipëria. Implikimin e krimit organizuar, e korrupsionit të pushtetarëve dhe politikës me mafinë e tokave. E gjithçka bëhej për troje në Bregdet, për troje në zonat më të kërkuara në Shqipëri, Gjiri Lalzi. Në rastin konkret kishim Gjirin e Lalzit. Në fakt, së pari duhet ishim marrë me ngjarjen, mendoj unë. Pra, kemi të bëjmë një atentat. Nëse ka përgjegjësi prokurori, duhet hetohet dhe duhet të provohet përgjegjësia e tij. Nëse nuk provohet, prokurori duhet vazhdojë jetën e vet, ata që e kanë akuzuar në atë kohë, zënës kryeministre apo kryeministre të tjerët, duhet i kërkojnë ndjes për atë gjë. Nëse ka prova, ai duhet provohet dhe ai prokuror nuk duhet jetë më në sistem dhe duhet hetohet gjithë veprimtaria e tij në mënyrë që të çlirojmë sistemin nga zinxhirat e thashë këtij korrupsioni dhe simbiozës që krimi organizuar, agjensitë shtetërore dhe politika kanë krijuar me njëra tjetrën dhe e kanë futur vendin sot në një ngërç që nuk po shpëton, nuk po dalë dot me ujë. Dhe kjo ngjarje ka ndodhur në 1 nëntor të vitit kaluar. Ka qenë e paralajmëruar, kemi patur një atentat tjetër përpara në Durrës, në mos gaboj në fund të qershorit të atij viti. Dhe mbas atij ndodhi kjo ngjarje. Pati hetime, pati zhurmë në fillim, pati presion të opinionit publik. U gjet makina torve, u gjet pastaj njëri nga bashkëpunëtorët. U arrestua dikush, po? Njëri nga bashkëpunëtorët, e cili u nxorë në video që deputeti Halit Valtieri nxorë në parlament, besoj se shtetasi Redian Raja. Çfarë ishte tamam ajo video? Aty ishin dy persona. Pra, sipas deputetit, atë video ne ka dhënë një nga familjarët e viktimave të atentatit dhe pretendimi i tyre ishte që këta janë autorët e ngjarjes, sepse njëri është kapur, që është Raja, dhe pse s'është kapur tjetri. Raja aty në pamje tregoi me kapele. Kjo video thoi nuk është marrë nga policia dhe prokuroria dhe pse nuk është marrë kjo video. Pra ishte pretendimi që po akuzoheshin agjencitë e zbatimit të ligjit, prokuroria që drejton hetimin dhe policia, që nuk po punojnë për të zbuluar të vërtetën. Prandaj e nxorin para. Kjo ishte pretendimi i deputetit Halit Valtieri. Ndërkohë ajo çështje është shumë e thellë. Unë nuk e kam hequr nga vëmendja që në atë kohë kam publikuar fakte që kjo është pjesë e çështjeve të më pashme dhe të më hershme, duke përfshirë edhe vrasin e gjyqtarit në Vlorë, në vitin 2009, të skedilajt ekonomit, i vetëm gjyqtar në këtë vend që është ekzekutuar. Se që mbeti... Dhe ai nuk u... skedilajt ekonomi nuk u vra, skedilajt ekonomi... U masakrua në mes të ditës, bëhëm mesajji që u dha në përmjet skedilajt ekonomit, ishte shumë herë me i frikshëm sësa eliminimi i jetës e një qytetari. Dhe ajo është një çështje ende e pazgjedhur. Pra ka të bëj me pronësin e tokave në Gjirin e Lalzit, në njërën nga zonat më të mira të Shqipërisë, me premisat për një zhvillim të jashtëzakonshëm, ekonomik dhe turistik. Çfarë ka ndodhur? Në atentatin e 1 nëntorit vitit kaluar, në fakt, edhe pse objektivi ishin dy të tjerë, edhe pse nuk ishte normale që prokurori ndodhet me një person me precedent penal, mund të konsiderohet e vërtetuar se ishte tjetri objektivi? Nuk, kjo është pjesë nuk do ta marr përsipër këtë, po nuk është normale që prokurori i cili ka një pozicion, se mos ky prokuror, një pozicion aq të rëndësishëm dhe aq më tepër që është në akuzë nga qeveria, të ndodhet pikërisht me persona që thotë qeveria që rrin. Dhe viktime e këtij atentati ngeli më i pafajshëm që ishte aty. Ngeli Andi Maloku, shoferi i prokurorit, i cili punonte për një rrog, u tha atyre, rrog minimali, diku të 350.000 lek në muaj. Por gjatë hulumtimeve që kam bërë, më ka rezultuar që nuk është kaq e thjeshtë ajo historia. Sepse më ka rezultuar që në dokumentat e zyrave të kadastrës të Durrësit, më del që edhe ky shoferi që kishte këtë rrogë minimale, që vinte nga një familje varfër, ka blerë 20.000 metër katror në Gjirin e Lalzit në 2019. Besoj regjia na ndihmon me të ikëm cilë material. Po, pra,
Pra, ai sot ka paguar faturën e dikujt tjetër. Po, regjiat lutem, nxjerrni pak famjet. Dhe ai është viktima e pafajshme në këtë histori. Pra, për mua po ka njëri të pafajshëm në gjithë këtë histori aty, është Andi Maloku. Po më çudit fakti si është e mundur. Ndro dhe titrën ndërkohë të lutem. Që edhe këtë personazh, një i ri, krejt i ri, 23 vjeç, e kanë emrin e tij e kanë bërë pis, e gjej në kadastrat e tij me pronar i një Nxjerë full screen që ta shohim tamam, të lutem. S'kam nevojë se po ta shpjegoj unë, nuk është se. Pra, i një sipërfaqe toke prej 20.000 metër katror. Ky është dokumenti, jo? Zyrtar. Po është dokumenti zyrtar, s'është me bojë të thatë. Me bojë të njom, duket. Pra, 20.000 metër katror. Jam i sigurt që Andi Malokun vet i ndjeri apo familjarët e tij nuk kanë patur asnjë mundësi që ta blejnë të trual, sepse për shkak të kostos që ka ai, ai trual atje, vendolja e tij. Pra, çfarë është luajtur? Kush ka abuzuar me? Kush është fshehur mas emrit të ndjerit? Thashë njëherë. Njeriu më i pafajshëm në histori. Dhe ajo ngjarje do zbulohet për mua vetëm për autorët që kanë ekzekutuar një të ri në lulet më 23 vjeç. Është vrar një i pafajshëm. Dhe kjo është gjëja që unë bëj apel vazhdimisht dhe kam frikë. Dëmet anësore. Është ajo batuta e kryeministit kokat hangshin. Problemi është që ata han kokat po marrin me vete njerëz pafajshëm. Dhe ky njeri ka ikur kot. Dhe familja e tij vuan sot e kësaj dite dhe kërkon me të drejtë të gjenden autorët e kësaj ngjarje. Dhe të zbulohet e vërteta motivi, çfarë ka ndodhur aty. Pse personat e përfshirë në këtë histori kanë guxuar të bëjnë pisë emrin aty? Kanë guxuar të bëjnë pisë emrin aty. 23 vjeç me 20.000 metra katror aty. Çfarë ka ndodhur? Çfarë operacioni financiar kriminal fshehur në këtë histori? Dhe kulmi sot është që prokuroria vazhdon, thot kemi kohë, thot. Nuk ka kohë opinioni publik, nuk ka kohë qytetari shqiptar, nuk ka kohë krimi organizuar, thot presit i mbarojnë si s'ka dojnë afatet prokurorit, deri se ai gjej prokuror. Në fakt ka ardhur koha që të hyet njëherë mirë sigurisht, në këto zyrat e kadastrës për t'i parë tamam këta njerëzit që janë pronar, sepse ky është një rast, po kemi dëgjuar edhe shumë. Po them këtë. Kemi dëgjuar herët këtë që prona ose blerje kalojnë në emër të dikujt që nuk ka asnjë mundësi ti blej dhe thjesht përdor. Ky rast u ekspozua, ki parasysh një gjë, ky rast u ekspozua për shkak se se ndodhi atentati. Po mos ndodhi atentati, që historia do vazhdonte, ne s'do dinim gjë akoma. Ndodhi atentati, për fat keq patëm dhe viktima dhe ne sot jemi në këtë histori. Kjo është një çështje që vazhdon, hoxha? Sigurisht është një çështje. Çështja e tokave flas. Sigurisht. Që mund të prodhoj çfarë? Ai kjo do vazhdoi pafundësisht. Pa drejtësi, pa lishmëri, kriminalitet. Kur palët do humbin shpresat që mund ta zgjidhin në rrugë ligjore ose me para të drejtën e tyre, do të përdorin killerat. Atëherë do të hyjnë në lojë, do të hyjnë vrasit. Dhe vrasit din të bëjnë këtë që bëjnë, të mbjellin kufoma rrugëve të Shqipërisë dhe të fusin të merrin qytetarëve shqiptar. Prandaj kjo histori, edhe sidomos në Durrës, edhe sidomos në Gjirin e Lagjit, aty duhet një krehje, duhet një task force e cila të merret vetëm me atë gjë. Nuk duhet të kenë asnjë detyrë tjetër, duhet të ngulen aty dhe t'i marrin përpara kush të dali, nga i pari tek i fundit. Sepse kanë marrë me qafë jetë njerëzish. Është vrarë një gjyqtar në Vlorë. Ishte bërë atentat një prokurori në Durrës për ato troje, për ato toka. Prandaj kjo histori nuk mund të kalojë pa gjurmë. Ne nuk kemi një 100 prokurorë gjyqtar të vrarë. Shukur zotit, sepse këta s'kam patur kur kurajat për balë me krimin organizuar. Por, edhe këta që i kemi, t'i lëm bëmën t'i ikin, t'i lëm familjet e tyre dhe shpirtat e viktimave pa drejtësi, shku sur kishtë Andi Maloku t'i ndërpritje jetë atje, 23 vjetë, shku sur ka familje ti që të vuaj akoma pasohet asaj ngjarje dhe të mos ketë drejtësi për djalin e vetë, ndërkot të dëgjoj të implikohet emri i djalit vetë. Okej, okay. Duat ndalim një tjetër ngjarje. Ose më sakt, dua të pyes dhe njëherë për atentatin ndaj Çapjas. Nuk e di nëse ka ndonjë të re, dhe çfarë është arritur të mësohet, hoxha, dhe pasaj të flasim pak për vrasjen e Kuran Billës. Se dhe kjo po merë shumë për masa në opinion për shkak të implikimit të një vajze. Sigurisht që... Por, te Çapja fillim. Që hetimet kanë vazhduar, vrasja, do më hënë... Po kalu njëtë atentatit Çapjet, pasaj kalujmë të vrasja e Billës. Atentatit e Çapjet në fakt ndaj Ardian Çapjes është një ngjarje shumë e rëndë, e cila vazhdon të cili problematika, sepse është një ngjarje që hetimi e ka shumë të vështirë të shkojë drejt autorëve. Në qoftë se në ngjarjet e tjera
dhe besoj të ti përmendim më vonë, policia dhe prokuroria, po sidomos policia, ka punuar shumë mirë, dhe si asë njëherë tjetër ka mundur të zbulojë ngjarje shumë të rëndësishme, si ajo e ndodhur në Tiranë, tek Komunën e Parisit, ashtu dhe ngjarja që ka ndodhur në Laç, me ngjarjen e Elbasanit, që është një ngjarje tipike e krimit organizuar, hetimet nuk kanë hecur. Dhe është në vimësi të vjetra tashmë ngjarjeve të tjera në Elbasan, që janë të pazbuluara dhe janë pa autor. Por fat të mirë, nuk pati viktim, objektivi i këtij atentati jeton dhe gëzon shëndet plot. Sepse nëse do kishte viktim, çfarë do kishte vazhduar? I mbijetoi kësaj historie, po sepse ajo do ta kalonte pastaj ngjarjen në një tjetër nivel. Në një tjetër nivel. Po synohen, shiko, edhe herë tjetër që kemi qenë bashkë, e kam thënë në dy vitet e fundit në Shqipëri, po ndodh një reform në botën e krimit. Dhe nuk është reform nga ato që e bllokojnë këta në parlament me ligje, ata e kanë reform. Atje nuk ka vot, atje votën vetingun e bën Kalashnikovi. Dhe shumë bos të grupeve tradicionale apo grupeve historike në Shqipëri janë goditur, janë ekzekutuar, ata që janë ekzekutuar janë tentuar të vriten, përfshirë dhe rastin në fjalë, por nuk i kam vrarë dot, por lufta vazhdon. Janë të rinj që duan ta marrin kontrollin e territorit që kanë patur këta të vjetrit. Pra, në botën e krimit po ndodh një ristrukturim. Grupe që kanë drejtuar Tiranën sot janë në Tiranë, janë tërhequr. Grupe që kanë bërë namin në Vlorë ose kanë ngrënë plumbin, ose janë tërhequr, nuk janë më, kanë dalë të rinj. Grupe që kanë qenë në kontroll në Elbasan apo në Shkodër janë tërhequr ose janë mbyllur mbas kullave me mure në 5-6 metra të larta, edhe janë të armatosur deri në dhëm, pra për të pritur goditjet e kundërshtarit, sepse shteti nuk lëhyen. Dhe kjo është i pafuqishëm. Që të vitej ngjarja e Elbasanit edhe herë nga zhvillimet e asaj ngjarje, tash organizimi i saj është edhe ngjarja tjetër në janar që ndodhi janar në Rrëshen me snajper, vrasja e Kastrioti të Reçit, e sot e kësaj dite nuk është zbuluar. Edhe pse aty hetime ka patur, nga informacioni që unë kam mundur të mbledh, për fat keq më rezulton, urojt mos jetë kështu, që të jenë përzier edhe strukturat policisë lokale në atë histori. Urojt mos jetë kështu, hetimi vazhdon në atë histori. Në vrasjen e Kastrioti të Reçit. Po, mënyra se si kanë hyrë autorët në skenën e krimit, se si kanë bërë ekzekutimin, se si janë tërhequr pa u hyrë gjëmë në këmbë, ka dyshime të forta që ketë implikime edhe të strukturave lokale. Tani struktura apo individ brenda policisë lokale? Sigurisht janë individ. Se ka diferencë. Po nuk është gjithë. Kur them strukturë janë oficerë të cilët janë pjesë e kësaj strukture. Dhe të cilët kanë hapur shtegun që autorët të hyjnë të bëjnë vrasje etike. Dhe ndërkohë gjatë hetimeve i kanë devijuar hetime dhe i kanë çuar në drejtim tjetër. Pra, nëse po hetohet Juli, ata kanë shoqëruar Artanin. Kuptoj. Dhe çka kanë bërë? Duke devijuar hetimin, ndërkohë kanë ekspozuar personazhe që kanë lidhje me atë histori, kanë vënë përballë hasmërisë. Dhe kjo është një problematik tjetër. Tani, te ngjarja e Elbasanit, nga ekspertiza që është bërë armës, që u gjet, edhe pse u gjet e djegur snajperit, e cila në momentet e para nga policia u tha që ishte një armë snajper Sako Magnum, prodhim finlandez i kalibrit 338. Në fakt arma është po e kalibrit 338. Unë kërkoj regjisën se ka gati atë foton ta nxjerrë. Po. Ma nxjerrë foton. E armës, kjo është arma snajperi që ka bërë qitjen. Qitja tashmë është e provuar, ta nëse shikoni ajo ka një numër atje brenda, mbasi është pastruar sepse djegja e fortë që ka ndodhur aty nuk e lejonte policinë në momentet e para që t'jepte një përgjigje të saktë me çfarë arme kemi të bëjmë, po kalibri ishte i prodhimit, i ngjashëm me prodhimin finlandez Sako, armë të cilën disponon dhe reparti jonë special Arnea. Në fakt, nga hetimi i mëtejshëm, ka rezultuar që kjo është një armë Bruger Tomet e kalibri 338, e të njëti kalibër, është një armë prodhim Ziseran, është një armë shumë profesionale, e cila kushton nga 20.000 deri në 30.000 euro, për ta bërë këtë armë. Pra kjo tregon që atentati është investuar mirë për ta. Përgatitja e atentatit është investuar mirë. Qitja është bërë nga sedilja e mbrapme e makinës që u gjetë djegur. Pra qitësi ka qenë ka ulur sediljet e mbrapme, ka qenë i pozicionuar aty në derën e automjetit është gjetur e fiksuar kambaleci i snajperit. Pra ai ka qelluar nga brenda makinës, prandaj s'ka as gjojë aty në vendin e ngjarjes. Makina ka qenë me xhamat errët. Nuk është qelluar fikse te pylli me pisha. Ekspertët e RNA-s nuk kanë gjetur fush pamje atje. Ajo kodra që tregoi ditët e para, nuk ka fush pamje nga kodra me pisha tek
pozicioni ku është goditur viktima. Por është goditur pak më poshtë, është rrugë dhe nuk ka mbulim me pemë, dhe nga aty ka fushpamje, dhe është goditur nga i pozicion. Distanca tashmë ka dalë që është 326 metra, që një distancë relativisht e madhe, në Rrëshen, distanca ishte vetëm 100, më zgaboj, diku tek 150 metra, ose 160 metra, që pati atë rezultat që pati. Kurse në Elbasan, distanca ka qenë 2 herë e gjysmë shumë, sigurisht ka dhe faktor të tjerë që ndikojnë tek qici, në atë kohë, janë kushtet, kur është distanca e largët, janë dhe kushtet atmosferike janë të rëndësishme, mundësia që ke për qitje të dytë, nuk ka patur mundësi. Banesa ku ndodhej objektivi është me muret larta, ai ka qenë i shoqëruar, nuk i ka dhënë mundësia autorit për një qitje të dytë. Arma që është zbuluar nga ekspertiza kriminalistike është një armë thash shumë profesionale. Është një modifikim në fakt i snajperit famshëm, kush e ka ndjekur atë filmin me snajperin amerikan që bënte ato qitjet e famshme në Irak, është një përshtatje e saj. Dhe është prodhuar ky model armë, thash, është hera e parë në Shqipëri që kjo armë është konstatuar që është përdorur. Hetimet sigurisht vazhdojnë, tashmë edhe jashtë territorit, jo vetëm brenda territorit. Dyshimet janë të forta që autorët janë personazhe me një të kaluar ushtarake, pra qitës, sepse profesionalizmi qitës profesionist, pra nuk janë qitës amator, të marrësh përsi për një qitje nga ajo distancë, nuk është kollaj ta bësh atë. Kështu që, duke patur parasysh se çfarë ka ndodhur në Elbasan vitet e fundit, çfarë betejë është duke zhvilluar aty, për shkak të rezistencës që kanë, aty është luftuar edhe kundër policisë, aty është jashtëzakonshme situata. Ata kanë korruptuar çdo gjë aty, ata bëjnë çdo gjë. Prandaj, aty situata ka ngelur ta zgjidhë me njëri tjetrin, nuk zgjidhet ndryshe. Okay. Janë dorëzuar ndryshe. Mirë, do trajtojmë edhe një çështje të fundit, që është ajo e vrasjes së Kuran Billës. Nuk është në përmasat e këtyre që folëm deri tani, të paktën nga sa po duket, sepse po flitet për një hakmarrje familjare, për një vrasje të ndodhur në vitin 2006. U bë interesant hetimi pas arrestimit të një vajze 26 vjeç, e cila thuhet se e futi në prit Hekuran Billën. Gjithë historia e rrëfyer prej saj ose pak në ajo që është publikuar është joshse për publikun, që nuk ka munguar me komente, kjo e ka mbajtur në qendër të vëmendjes gjithë çfarë ka ndodhur. E para për etik do duhet të dilte fotografia, emri, gjithë dhënat e hetimit për këtë vajzën? Nuk duhet dilte, sepse kam përshtypjen që përveç pjesës drejtësisë tani edhe familja angazhohet, nuk e di. Shikoj, ato ka një problem të madh. Revolta tona që ne shqiptare pasaj bëjmë diçka tjetër. Shikoj, ne kemi diskutuar edhe herë të tjera, ka të bëjë me mënyrën se si e trajton hetimin dhe informacionin prokuroria dhe policia, me mënyrën se si e zbatojmë kodën etikës media. Kam media prezent, po morit dhënat, do të nxjerrë. Media është edhe në presionin ta gjej informacionin se është në konkurrencë, por edhe nga ana tjetër që duhet se ka i kod etik. Për shembull, unë e kam thënë këtu që për rastin e Jan Prengës, ka patur video, por nuk mund ishte shumë të rënda. Kisha koqën, kisha para të lloj. Ishin shumë të rënda. Jashtëzakonisht të rënda videot, kur ata e mirë, mënyra se si autorët trajtonin kufomën, ishte çnjerëzore. Se ka edhe hasmi, ka një respekt për kundërshtarin e vet. Aty ishte çnjerëzore. Mënyra se si merri kufoma aty me që ka qenë komplet i zhveshur, ishte më të vërtet, ata kanë familjar, ka 5 fëmijë mbrapa. Që janë ca gjëra që do të thonë duhen parë. Që edhe mund të shmangen sepse informacioni shkon te publiku, ajo si them unë, ngjarja shpjegohet edhe pa patur nevojë të shkelësh këto pari. Megjithatë, vim tek rasti konkret. Sigurisht që ka diçka që nuk shkon te kjo pjesë. Atentati i Hekuran Billës edhe ngjarja e Laçit janë ngjarje tashmë që policia i ka zbardhur. Thjesht duhet të kompletoj puzzle-in e ekzekutorëve dhe të shkoj tek autorët ose tek financues të urdhërusit për ta përmbyllur atë histori. Të dyja këto janë ngjarje të suksesshme, madje thash si asnjëherë brenda një kohe kaq shkurtër, ngjarje shumë të rëndësishme janë zbardhur. Tek ngjarja e Hekuran Billës, ajo që të bën përshtypje, pra vendi që duket vendi që kanë zgjedhur autorët, një vend që këto grupet e strukturuara mirë janë më të rafinuar, nuk rrezikojnë kaq shumë. Në një zonë kaq të banuar me kamera, me dëshmitar, me në një orar ku ka ndodhur ngjarje. Megjithatë ata kanë patur si objektiv primar të vetëm të kryejnë ekzekutimin, pastaj të tjerat shkojnë ku shkoi historia. Fillimisht arrestimi i nipit
të personit të dyshuar si autor, pra i Viktor Markut, dalja shumë shpejt e emrit të tij. Dhe më vonë, arrestimi i Ariola Lakrës, saj vajzës që dyshohet që ka qenë e dashura dhe ka ndihmuar me dyshohet, thash edhe një herë që ka ndihmuar autorët të ekzekutonin Hekuran Billa. Identiteti kësaj më bëri shpër për shtypje, dhe identiteti mund të dalë, po fotografia dhe dhënia ka shumë informacion medias dhe fakti që ajo pranon që është paguar. Është çike vështirë. Ka një gjë që shkon. Ka një gjë, jo, duhet të kemi një gjë dhe të jemi të qartë edhe për publikun. Në momentet e para, deklarimet e personazheve të tilla, e dëshmitarëve të tillë, kaq të rëndësishëm, i merr vetëm oficeri policisë gjyqësore. Nuk ka asnjë shans media të marrë informacion në deklarimet, sidomos deklarimet fillestare. Është e pamundur të marrësh informacion. Pos deshën ata ta nxjerrin. Kështu që unë dyshoj që ajo të ketë thënë që unë jam paguar. Unë mendoj që ajo mund të jetë mbajtur në trysni, ajo mund të jetë përdorur nga ekzekutorët për të dhënë informacion mbi lëvizjet e viktimës, por më duket pak sa ende duhet provuar nëse ajo është paguar, dhe e ka bërë me pagesë të gjë, sepse ajo del në rolin e hjeksit dhe hjeksi pastaj ka rregulla të tjera, ka përgjegjësi më të madhe se autori vetë. Në fakt po. Ajo del në rolin e hjeksit. Prandaj thash sa normale është se hapen probleme të tjera të familjeve. Dua ta theksoj këtë gjë sepse keni parë, më kujtohet rasti dhe po i rikthehem në një rastit janarit të rrëmbimit dhe zhdukjes si janë prengës. Një muaj dosjen dhe hetimin e ka drejtuar një prokuror i Tiranës. Që për kujtesë nuk është gjetur ende trupi i janë prengës. Një prokuror vetëm. Që quhej Leonard Filopati, nuk ka dal asnjë fjali nga dosja e tij. Asnjë foto, asnjë video. Si është e mundur që në momentin që ky prokuror ka punuar një muaj, ka dokumentuar gjithatë veprimtari dhe ia çon një prokurorie më profesionale, siç është SPAK-u, çuditërisht media merr gjithë materialet, video, foto dhe të jesh përthen në publik. Si nga i morëm, grabitim kasafortat e SPAK-ut. Sigurisht, ne nuk i grabisim. Po sigurisht, po. Se po e them ne, se media jemi, po. Kjo më bën të dyshoj edhe te profesionalizmi që kanë prokurorët vetë. Një prokuror i vetëm nuk i rrodhi asgjë, nuk i shpëtoi asnjë gjë. Ndërkohë, këta që janë e prorta, ati që paguan shumë më tepër se ai, që kanë shumë më tepër mjete dhe fuqi ligjore se ai, çuditërisht u rrodhi gjithë informacioni. Dhe në rasti konkret ka ndodhur kjo gjë. Dhe ku jemi sot? Jemi në pikën që a kupton, familja e vajzës sot është më kërcënuar se sa familja e vrasësve. Po. Për shkak të këtyre informacioneve që kanë dalë në këtë rrugë, edhe më të mbrojtura, dhe që janë të pakonfirmuara. Është si ajo që thashëm pak më parë për punën e Gjirit Lalit, po mos kisha shkresën. Është ajo shkresa që është prova. Pastaj motivi qysh çfarë ndodhte brenda është tjetër gjë. Mënyra se si ka ndodhur ngjarja e Kuran Billës, sidomos motivi ka dhe një dyshim tjetër, të cilët grupi hetimor që ka hetuar shumë, së mos arrestimi në Tuz i Departamentit të Policisë Malazeze ka qenë perfekt, kapja e Viktor Markut, i cili ende nuk ka folur deri tani dhe ka mbajtur pozicion mohus, pra nuk e merr ai përsipër autorsinë e ngjarjes, edhe pse elementat e tjerë të çojnë që vrasin e kanë bërë këta. Pra, grupi e timit ka ende një pjesë tjetër. Vrasja është bërë thjesht për hasmëri, pra për hakmarrje për shkak të vrasjes së 2006-s, apo një grup tjetër kriminal. E pra se këtë doja të pyesja. Apo një grup tjetër kriminal ka shfrytzuar këtë hasmëri për të implikuar këta personazhe. Ka shfrytzuar këtë hasmëri, mund të ketë nxitur hasmin që të marrë hak, ndërkohë i ka ofruar bazën logjistike, informacionin dhe para. Që kjo është bërë një normë e njohur tashmë me ngjarje Laçit, është shumë afër kësaj historie. Ngjarja e Laçit është pak shumë e njëjta gjë. Pra, megjithatë e rëndësishme, thashë po e bëj si nëpër filme tani. Filmi është bërë. Po sa ekziston mundësia që kjo vajza realisht të jetë përdorur nga një tjetër grup, qoftë me kërcënim, qoftë me 100 mënyra të tjera për të afruar nipin. Atëherë, nipin e Viktor Markut, Sebastian Malin, duket e kishte? Po, për të afruar në zonë ku do të ndoshte ngjarja dhe për të bërë linjë pasaj të implikimit. Atëherë, po sjell një se po e bëjmë, po futemi në fantazi. Jo, po të sjell një rast të një ngjarje, edhe pse kjo ka ndodhur tani dhe duket film, po them që këto gjëra në Shqipëri kanë 20 vjet që ndodhin. Në zhvrej një personazh. Është kjo pjesa e inteligjencës. Sigurisht, po prandaj nuk ka në mënyrën se si ngrihen kurthet, në mënyrën se si veprohet, që është e jashtëzakonshme, është sigur po shes serial televiziv. Në Durrës, para 20 vitesh,
besoj nga viti 99 duke ndodhë vrasja, nëse nuk gaboj tani. Në atë kohë që një reporter që mbuloja ngjarjet e Kronikës, është vrarë një personazh shumë i njohur, Marcel Sotiri. Një nga njerëzit në atë kohë më me pesh në qytetin e Durrësit. Personazh që nuk i afroshet dot. Pra, kundështari i tij nuk i afroi dot kollaj. Dhe ai nuk ishte kundështar të lehtë. Po ai ishte përballur me të gjitha ata. Dhe di si është ekzekutuar Marcel Sotiri. Kundështari dinte shijet e Marcel Sotirit për femrat. Dhe i gjeti një femër brenda shijeve që kishte ai. E joshën atë femrën, ja çuan para lokalit, bënte plazh ajo para lokalit Marcel Sotirit, ajo u lidh me Marcel Sotirin, u shoqërua me të, sepse Marcel Sotiri lëviste edhe me makinë të blinduar dhe nuk ishte kollaj që ta godisje, dhe në një nga ditët që ai e shoqëronte këtë vajzën te shtëpia e vet, ai kur e shoqëronte te shtëpia dilte nga makina. Dhe është goditur në momentin që ka dalë nga makina. Dhe kjo është histori e dokumentuar tashmë. Dhe çfarë ndodhi me vajzën? Sepse u zbulua kush ishte vajza, ju dha ca kohë, mos gabojnë statusi dhe i dëshmitarit mbrojtur, u zbulua gjithë historia, doli, vajza ka fituar, ka qenë mis i një qyteti. Para se të ndodhë kjo histori, kishe qenë mis i një qyteti. Pra, grupi kundështar, duke e ditur që si afroj dot Marcel Sotirit, duke e ditur çfarë femrash pëlqente ai, shkoi e gjeti këtë vajzën, e joshi, ja qoj për para syve të ati, a i ra në graskën e shijeve të veta, dhe në fund doli zbuluar, doli nga makina e blinduar dhe mbeti i vrarë. Pra, kjo histori ka ndonë 99-ën. E imaginoni sot, Papa. Që Netflixis në përkëm, ku shkon imaginata e tyre, e grupe kriminali që kemi sot, kujtojmë ngjarjen, thashtë të janarit, që janë tre kontinente brënda dhe s'kemi që i bëjmë, dhe zgjim do të kufoman, edhe pse kemi prova dokumentim të gjitha. Dhe pasaj të vitek e fundit se brenda kësaj është ngjarja e Laçit, që është një sukses i madh dhe aty arrestimi i njërit prej ekzekutorëve tashmë. Sepse kishim ngelur te fakti që përgjegjësinë e vrasjes së biznesmenëve Bujar Lika dhe Paulin Marku ja linin një të riu, 21-22 vjeçar, që sa kishte dalë në burg Kreshnik Tusha. Kishte ditë që kishte dalë në burg. Dhe ai u gjeti plagosur në distancë të afërt me vendin e ngjarjes, por me të shtëna që dëshmitarët kishin dëgjuar para shtëpisë së dhe përgjegjësia ju fatorua atë në fillim. Tashmë doli ngjarje komplet. Po, tashmë doli e provuar sepse në vendin e ngjarjes ngelën gjurmë, ishte plagosur ekzekutori. Ekzekutori u qellua i pari dhe pastaj reagoi dhe vrau dy biznesmenët. Unë besoj njërin ka patur objektiv si ka patur dy. Se po të kishte edhe tjetrin do kishte vrarë dhe fëmijët e tij që ishin jashtë. Pra, edhe në këtë ngjarje i plagosuri u detyrua të zbulohet sepse u infektua plaga. Nuk mundi të merrte mjekimin e dur. Plaga që ka marr ai është plagë rënd. Në këto kushte u detyrua të marrë të kërkoj një mjekim të specializuar. Mjekimin e specializuar s'mund ta bënte tek Spitali i Traumës, që është i specializuar tek ai. Nuk mund ta bënte as në spitale të mëdha private, sepse ato janë spitale që kanë ca rregulla standarde dhe kanë detyrim ligjor ta njoftojnë policinë për çdo rast të tillë. Dhe gjeti një klinik. U detyrua të mjekoj në një klinik të vogël, por që të merrte mjek nga Spitali i Traumës, pra nga Spitali Shtetëror, nga Ushtaraku, dhe të merrte mjekimin. Për fat të mirë u zbulua, dhe nëpërmjet tij u zbulua dhe skema. Sot ne jemi tek ajo pjesë e hetimit që po kërkohet kush është mbas ekzekutorëve. Pra, kush janë urdhërusit dhe organizatorët. Ndërkohë po kërkohen edhe tre personat e tjerë që kanë qenë përfshirë në ngjarje, sepse janë ngjarje, po i ke vënë re të gjitha ngjarjet e kohëve të fundit për hiqja të me snajper. Domethënë me snajper të Elbasanit, se snajperi në Rrëshen ishte me video, po ke parë ne po na japim mundësinë që të shohim edhe se si punojnë. Dhe ç'a teknika është përdorin. Si hyn dhe si dalin nga skena e krimit. Dua vetëm një fjalë të fundit të Hoxha më shumë për kujtesë në fakt, meqense vetëm pak ditë më parë mos qofsha gabuar, ka qenë për vjetori i vrasjes Artan Santos. Po, ka qenë. Ne kemi njohur të gjithë dhe që ishte ka qenë nga ngjarjet më të rënda, një nga dosjet më të rënda që kanë mbetur e arkivuar, le të themi, dhe e pasbardhur asnjëherë. Dje ka qenë? Dje ka qenë saktësisht, po. Dje. Po kalon të ditët, po. Eksaktësisht, si dje, 6 vite më parë, në rreth orës 9. Ishte vërtet mundësia zero për ta zbardhur? 9 të mëngjesit, ndodhi atentat në zonën më të mbrojtur, në blok. Në blok? Edhe një personazh, peshës që kishte Santo,
është i vetmi i atij niveli që është goditur dhe është ekzekutuar para bankës vet, që është tipike nga ato vrasjet me mesazh. Pra që nuk mjaftohen vetëm me viktimën, po u fusin të merrin të gjithë të tjerëve që janë mbas atij. Jemi sot mbas 6. Që në fakt ishte një vrasje për mesazh. Ajo është me mesazh. Apo kishte diçka, apo kishte diçka drejt për drejt me Santos. Përveç Santos ajo kishte mesazh. Ajo ka rezultuar nga ulëmtimi që kemi bërë më mbrapa, nga fakti që personat e dyshuar që kanë bërë ekzekutimin janë vrarë, nuk janë gjallë. So, të paktën personat që janë dyshuar në lidhje me atë ngjarje, njëri është rrëmbyer dhe është duke kufoma, nuk gjendet më, nuk është gjendur më. Dhe është rrëmbyer nga një skuadër komando me uniforma policie. Njëri nga ekzekutorët e asaj ngjarje. Ndërkohë, fakti që u zhdukën ekzekutorët do thotë që urdhëruesit e asaj ngjarje kanë prerë zinxhirin aty dhe ti shkon dot dot. Që do thotë janë të fuqishëm. Dhe historia ka ngelur aty. Bllokimi brenda ditës dhe kërkimi ku shkoi motorri që bëri ekzekutimin, kujtojnë atë kohë që një kanal i madh vaditës që quhet kanali Acidit, besoj këtë nga qarku i nga zona e Kurbinit, është punuar me ekskavator aty dhe kërkoi se mos ishte hedhur motorri. Quhet kanali Acidit. Pastaj motori u dyshua, u gjen deri ku ka shkuar, dhe aty rezultoni është dukur. Pra nuk është gjetur më. Dhe fakti që një ngjarje e këtij niveli u ndërpre në atë situatë, nuk u zbuluan autorët. Në kohë banka vazhdoi normalisht aktivitetin e vet, sepse ka një strukturë, ajo ka një strukturë tjetër, por fakti që nuk është zbuluar asot të kësaj dite, vrasja e një personazhi si Artan Santa, me lidhje shumë të forta dhe njohje për shkak të karrierës gjatë që kishte ai në sistemin bankar, po që ishte njëkohësisht mik edhe i ish-kryeministrit, po edhe i kryeministrit. Po se ishte edhe personazh artistik, ishte edhe shkrimtar, ishte shumë shumë kompleks personazh. Ai ishte mik i gjithëve dhe pa pritmasi të gjithë ata e lanë në si them Elana të trotuar, në fatin e vet, dhe do të kujtoj një element, Juli, para se ta mbyll, se shumë ironike çështja. Dje ishte 6 vjetori i vrasjes së Santos, ishte dhe vendimi i gjykatën e apelit i ish-ministrit brendshëm Sami Tahiri. Në 26 mars të vitit 2014, ditën që zhvra Santo, e mbaj mend si tani, ka qenë ditë e hënë, ministri i brendshëm kishte mbyllur operacionin e suksesshëm të Lazaratit dhe kishte kthyer gjithë mediat për një kafe pune brenda oborrit të Ministrisë së Brendshme. Në pjesa nga ka qenë teatri. Po e kujtoj. Kemi qenë aty, mund kemi qenë mbi 20 gazetarë. Në kafe, sa na shërbyer kafja. Dhe në moment që na shërbyer kafja dhe po flisim mbi çfarë ndodhi, ministri na kishte thirrur ne edhe për të dhënë informacion mbi zhvillimet, por edhe për të na falendëruar, sepse edhe atje pati gazetar që makina që u dogjën, gazetar që u rrezikuan, që u dhunuan, media mbuloi non-stop historinë atje. Dhe pa pritmasi sapo më kujtoj vetë, sapo kam filluar të marr lugën që të trazoj sheqerin atë, vjen mesazhi që ka vrasje në blok. Menjëherë ministrit i vjen që është plagosur filani, një person që ka qenë rastësisht aty më sjell që vrar Artan Santo. Ndërkohë kisha folur në një natë përpara, e kisha lënë takimin për në mëngjes, por e shtyva me idenë që do të takoj ministrin, na ka thirrur ministri për çështën e Lazaratit dhe pastaj do të vim tek banka ku kishte zyrën ai në bllok. Zyra Santos ku i. Dhe ai ishte ekzekutuar momentin që motori e ka ndjekur nga shtëpia, që nuk është distancë lare, shumë hapur, dhe ai është filmuar e gjithë rruga, pra nga banesa e tij që është mbrapa godinës së televizionit publik, në për rrugën që kalon në krah të kryeministrisë dhe hotel Rogner, në mes bllokut dhe në momentin që ai ka ndaluar dhe ka dalë, dhe aty e priste një ish drejtor i televizionit publik, aty ai është ekzekutuar me gjakthotësi dhe me autor të cilët me motor ka marrë drejtimin e digës liçenit artificial dhe pastaj aty kanë humbur. Dhe ajo histori është ndërprer aty, nuk ka më që nga ajo histori, as pse u vra, as kush e vrau, as cilat ishin motivet, as çfarë një njerëz që nuk ruhej. O kishte mundësi dhe pra mundësi që të ruhej drejtori i bankës vetme shqiptare, në atë kohë ishte vetëm banka ajo me kapital shqiptar. Me kapital shqiptar, kishte mundësi dhe nuk ruhej. Atë makinë që ka patur ai, unë e kam parë në fakt her pas here në përdorim, si duket ta ketë një agjenci makinash me qira, po ja kam parë, sepse tani më kujtua, në vitin 2011, një kompani që sjell automjete
luksoze në Shqipëri, të njëjtin tip makine, ja ka falur ish kryeministrit, ish ministrit brëndshëm, ish kryeministri ka qenë Berisha, ministri brëndshëm ka qenë Luzim Bash, jo ministri brëndshëm, ka qenë kryetari bashkisë të Tiranës, dhe ja ka falur dhe drejtorit bankës, të njëjtin tip makine. Nuk më kujtohet me saksi targa, po këtë të makinë më mrapa, me targë të ndryshuar, e kam parë prapë në qarkullim në kryeqytet. Pra makinën që ishtë bërë atentat Santos. Dhe ka patur shenjat e plumbave, e kam parë prapë në qytet, e ka i politikanë i rëndësishëm, mund ta ketë marrë në përdorim, nuk e di në çfarë rrethanash, por ajo makinë është në qarkullim me vetëm i ka ndryshuar targën. Megjithatë, ajo që është sot për të përmendur është që mbas 6 vitesh, po thuaj se është harruar, nuk e kujtoi njerëj, për fat keq, nuk e kujtoi njerëj, dhe kjo është një ngjarje që është mbuluar me një mister. Dhe është një nga ato ngjarjet simbol që duhet dritësi. Në mënyrë që nëse zbulon këto lloj krimesh, ti je i sigurt që ke paranaluar shumë krime të tilla të ngjashme që mund vinë pas ti. Hoxha, faleminderit. Faleminderit. Faleminderit për këtë bisedë në studio. T'uroj një fundjavë të mbar.